Këtë mërkurë është zhvilluar sanca gjyqësore për tifozë dhe arrestuar nga policia për incidentin e regjistruar me tifozëve të Vllaznisë dhe, dhe Tiranës, Pas ndeshjes së zhvilluar disi ditë më parë në Kukës, kanë qenë tetë tifoz Tiranës që kanë përballur në gjykatën e Lezhës për vepër penale plagosje lidhme dashje për ishte qësisë publike dhe shkatrimi i pronës te kryer në bashkëpunim. Pas shërtimit të kërkesës, gjykata e Lezhës ka lënë në masën e sigurisë detyrim paraqitje tifoz të arrestuar pas incidentit të Merdit. Kujtojmë se pas ndeshjes Llaznia Tirana u zhvillua një përdeshje mes ultrazëve të dy skuadrave në rrugën e Kombit, për këtë ngjarje policia shoqëroi në ambientin e komisariatit 106 tifoz, ku tetë prej tyre arrestuan në flagrancë, ndërkohë nisi te procedimi në gjendelir për 20 tifoz të tjerë.